Janë 100 milion dollar të humbura gjatë 8 viteve të qeverisjes së Partisë Demokratike që kanë shkuar për njerëzit e gabuar si ndihmë ekonomike. Kjo shumë sipas Ramës do të mjaftonte për të paguar pensionet për 2 vite të tjera për ata që e meritojnë. Këtë shifra kryeministri Rama i deklaroi gjatë vlerësimit të 300 ditëve të para të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinis. Në këtë vend janë paguar shumë si të verbër njerëz që i kanë syt mballë. Janë paguar shumë si sakat njerëz që vrapojnë për të marrë atë që s'u takon. Janë paguar shumë si njerëz në nevojë për ndihmë ekonomike, njerëz që dergjen pijetoreve dhe që pastaj të dehur shkojnë rrahin gratë në përshpia. Kryeministri Rama ktheu në vëmendje edhe ishtë të përndjekurit politik, duke komentuar si arritje faktin që në 300 ditë u dëmshpërblyen 1200 prej tyre. 80 vjeç, 85 vjeç, 90 vjeç. Si ka mundësi që këta s'kan marrë si lek? Ajo që ne na takon tani është që brenda mandatit ton të parë mos ketë më asnjë të burgosur nga Enveroxha që të mos ketë marrë të plot dëmshpërblimin që i takon atij personalisht. Ndërsa ministri Veliaj theksoi se tashmë të gjitha kategoritë sociale që e meritojnë do të kenë shërbim nga Ministria e Mirëqenies Sociale. 20.000 veta e merrnin ndihmën ekonomike gabimisht, abuzivisht. Sot janë jashtë. Dhe ata që janë sakt janë duke marrë. Për herë të parë në 23 vjet ne kemi ulur skemën e aftësisë kufizuar. Ne nuk mund të jemi një kombi i cili shpërdoron paratë dhe nuk e çon hakën tek i Zotit.